Përshëndetje zonja dhe zotëri, flas drejt për drejt nga studio Infomagazinës këtu në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do t'jem bashkë me ju gjatë minuta në vazhdim. Këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. 2 kosovarë ndrojnë jetë nga virusi COVID-19, viktimat janë një 70 vjeçar nga Korisha e Prizrenit dhe një 59 vjeçar nga Prishtina për pandemin dhe veprimet institucionale. Flasim sot në Infomagazinë. Në qeshi kryesor në Prishtinë, teksa komuna ndërmerr masa shtrënguese përse i takon luftës ndaj COVID-19. Qeshi kryesor i qytetit raportohet jetë bllokuar edhe në qytetin e Mitrovisë. Kryetari PDK-s Kadri Veseli vizitoi sot banorët shqiptar në veri të Kosovës pas masave të ndërmarra në këtë pjesë. Ndërkohë AK ka propozuar sot që secilit qytetar të Kosovës t'i ofrohen nga 100 euro si ndihmesë në kohën e pandemisë. Gjithsesi do të flasim për këtë temë, por fillimisht le ta potencojmë pyetjen e drejtë për drejtë për juve zonja dhe zotëri në sondazhin online në Facebook të Klan Kosovës, ku ju mund të përgjigjeni në 2 opsione të ndryshme. Ma jep lutem regjia pyetjen: si e vlerësoni punën e institucioneve të Kosovës në luftën kundër koronavirusit, të mirë ose jo të mirë? Si e vlerësoni punën e institucioneve të Kosovës në luftën kundër koronavirusit, të mirë ose jo të mirë? Këto janë 2 opsionet që ju mund të përgjigjeni në Facebookun e Klan Kosovës, të Infomagazin Klan Kosovës, dhe kujtojmë që ky emision po transmetohet edhe në Gazeta Blitz dhe në Periskopi. Edicionin e sotëm padyshim se e nisim me lajmin e rëndë që erdhi për gjithë kosovarët sot në mëngjes. Janë 2 qytetarë që ndruan jetë nga virusi COVID-19. Viktimat janë një 70 vjeçar nga Korisha e Prizrenit dhe një 59 vjeçar nga Prishtina. Detajet më tutje nga kronika vazhdim. Petejën me koronavirus e humbën të hënën në mëngjes. Kështu një burr 59 vjeçar nga Prishtina dhe një grua 70 vjeçe nga Korisha e Prizrenit quan në 3 numrin e viktimave nga COVID-19 në Kosovë. Ka pas mundje tjera shoqëruese, të cilat bëjnë si grupe më të rrezikuara për zhvillu forma të rënda dhe fatkeqësisht edhe për të përfunduar me cili fatale, siç ka ndodhur në këto 2 raste. E mjekët e qendrës emergjente në Prishtinë, që ishin kujdesur për shëndetin e njërit nga pacientët që ndroi jetë më 6 prill, tashmë janë vetë izoluar. Këtë e bën me rekomandimin e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Kemi marrë vendim që të dërgohen në vetë izolim 13 punëtor të qendrës së mjekësisë urgjente, punëtor këta të cilët kishin kontakte të drejtë për drejta me të ndjerin tashmë. Për çështje sigurie, kemi marrë këto masa gjithmonë tash në bashkëpunim me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, dhe ata janë në vetë izolim apo vetë karantinim në shtëpitë e tyre, duke i ndjekur të gjitha rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Por këtë ka shprehur ngushëllime Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia, por njëkohësisht bëri thirrje për shumë kujdes në këtë kohë pandemie. Ju lutemi që të ndihmoni si asnjëherë tjetër me solidaritet të lartë dhe me vetë disiplinë të pashembullt. Ju e dini që nuk duhet të dilni vetëm nëse keni të domosdoshme. Kur dilni, të mbani distancën dhe të keni mjetet mbrojtëse dhe të zbatoni rregullat e higjienës. Reagoi edhe presidenti i vendit Hashim Thaçi, duke ngushëlluar familjet dhe të afërmit e viktimave dhe apeloi për kujdes të shtuar. Betejë kundër pandemisë nuk ka përfunduar. Vazhdoni të respektoni rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike dhe vazhdoni të qëndroni në shtëpitë tuaja, ruani veten dhe familjet tuaja. Kështu e ndihmoni edhe personelin shëndetësor. Edhe kryeministri në detyrë Albin Kurti kërkoi nga qytetarët vendosmëri për ta luftuar virusin me të cilin Kosova po përballet nga 13 marsi, kur edhe u shënua rasti i parë pozitiv me COVID-19. Mëngjesi i sotëm na doli më i hidhuri që nga 13 marsi dhe 22 marsi, ditët kur u shënua rasti i parë i infektimit dhe rasti i parë fatal si pasojë e COVID-19. Tani kemi 3 të vdekur gjithsej. Pra nuk ka mbaruar asgjë, në fakt jemi në mes të betejës, më shumë se kurrë na nevojitet vendosmëria e secilit qytetar. Prandaj qëndroni të pastër, qëndroni në distancë, qëndroni në shtëpi. Familjarët e 2 personave që ndëruan jetë si pasojë e virusit koron i ka ngushëlluar edhe Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Nëpërmjet një komunikate për media, ky institucion u bëri thirrje qytetarëve për kujdes nga shkaktimi i shpërthimit epidemik. Në Prishtinë po vërehen dalje mazive në orët e lira të lëvizjes, grumbuj të njerëzve që po rrezikojnë veten dhe të gjithëve.
Ju lutem, keni kujdes se mund të shkaktoni shpërthim epidemik në kryeqytet. Në Brezovic e Prevall janë mbledhur grumbuj të njerëzve. Kjo është e rrezikshme. Virusi nuk ka këmbë. Mos ja jepni këmbët ju lutemi. Shikoni, ju lutem valën epidemike në shtetet e Evropës. Vëni gishtin në kokë dhe mendoni. Mos pengoni ekipet e institutit me pyetje të cilat i keni mësuar tashmë nga rekomandimet e Institutit Kombëtar dhe Ministrisë së Shëndetësisë. Kujtojmë se në Kosovë gjithsej janë 145 të infektuar me COVID-19, prej të cilëve 3 raste kanë rezultuar me vdekje. Viktima e parë ka qenë një 82 vjeçar nga Dumnica e Podujevës, i cili ka ndëruar jetë më 22 mars 2020. Ndërkohë situata hiç nuk është më e lehtës në rajon. Në Shqipëri ka ndruar jetë edhe një person i moshës 90 vjeçar, duke shkuar në 22 numri i viktimave, teksa situata me pandemin në Shtetet Bashkuara duket se ka një përmirësim të lehtë. Në New York, që konsiderohet si epicentra e virusit në Amerikë, numri i prekurve të viktimave ka shënuar rënje. Për më shumë, ne ta ndjekim materialin në vazhdim. Pandemin po e krahasojnë me sulmin tragjik të 11 shtatorit. Madje administrata e Donald Trump për hapjen e COVID-19 po e konsideron të ngjashëm me Pearl Harbor, sulmin e befasishëm ushtarak nga marina japoneze gjatë vitit 1941. Megjithatë, shefi i shtëpisë së bardhë ende shfaqet optimist në luftën kundër armikut të padukshëm, i cili shkaktoi mbi 9600 vdekje. Edhe kjo javë sipas tij do të regjistrojë numër të lartë të viktimave, por se zonat më të goditura nga pandemia kanë paralajmëruar stabilizim të situatës. But we see light at the end of the tunnel. Ne po fillojmë të shohim dritën në fund të tunelit, po shpresojmë në të ardhmen jo shumë të largët, ne do të jemi shumë krenar për punën që bëm të gjithë. E di që ju kur nuk mund të jeni të lumtur, kur ka shumë njerëz po vdesin, por ne do të jemi shumë krenar për punën që bëm për ta mbrojtur vdekjen në një minimum absolut. Ndërkohë, kriza epidemike ka vështirësuar mbijetesën në disa lagje të varfëra në Spanjë. Blokada e shtetit ku u shënuan mbi 13.000 vdekje ka bërë që të moshuarit të vuajnë për ushqime. Megjithatë, për fëmijët u organizua dërgimi i ushqimit. E bllokimi i Italisë që nga 9 marsi e ka lënë të shkretë edhe qytetin ikon të Venecias, që mbylli edhe kanalin e lundrimit. Në vendin ku lufta kundër pandemisë po vazhdon, humbën jetën më tepër se 15.000 njerëz, derisa u regjistruan rreth 129.000 raste. Në betejë me koronavirusin është edhe kryeministri britanik Boris Johnson, i cili për shkak të simptomave të rënduara u detyrua të bëjë testime të tjera dhe të kalojë natën në spital. Por edhe përkundër kësaj, ai po vazhdon drejtimin e shtetit ku ka mbi 47.000 raste dhe më tepër se 4.900 vdekje. Ndërkohë që mbretëresha Elizabeta II mbrëmë mbajti një adresim të jashtëzakonshëm për qytetarët, atyre u kërkoi optimizëm. Together we are tackling this disease. Të bashkuar ne po e luftojmë këtë sëmundje dhe dua t'ju siguroj se nëse ne qëndrojmë të bashkuar dhe të vendosur, do ta tejkalojmë këtë situatë. Numri i infektimeve dhe viktimave u rrit edhe në Shqipëri. Të hënën u raportua se me 13 raste të reja, numri të prekurve u ngrit në 377, derisa mbrëmjen e së dielës u shënua edhe viktima 21, kjo derisa kanë gjetur kurim 116 persona. Cilat janë dhënat e fundit përsa i takon prekjes nga virusi korona, dëmëve dhe të shëruarve. Në vazhdim nëpërmjet grafikave do njoftohemi me përditësimin e fundit të dhënave përsa i takon vendit, rajonit dhe botës. Nëse ka mundësi regjia, le të më jep në plan të parë, Kosova 145 të infektuar, 16 të shëruar dhe 3 të vdekur. Kjo është situata e fundit përsa i takon vendit, teksa në vazhdim do të ndjekim grafikën tjetër. Në Shqipëri situata është edhe më rënd, 337 të infektuar, 116 të shëruar, 21 të vdekur.
Numri i rasteve të prekur nga COVID-19 në Itali është natyrisht tek pjesa më e rëndë ku po ballafaqohen me këtë situatë në Evropë, 124.632 të infektuar, 20.996 shëruar, 15.362 të vdekur dhe kështu me radhë edhe tek grafika tjera në Spanjë, 82.165 të infektuar, 14.008 të shëruar, 6.507 të vdekur. Ndërkohë që në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku ka patur një ngritje rapide, 293.481 të infektuar, të shëruar janë 14.405, ndërkohë që të vdekur janë 7.896. Në mbarë botën, si grafik e përgjithshme, është mbi 1.100.000 të infektuar. Ndërkohë që 221.691 janë të shëruar dhe viktima janë 62.444 në përgjithësi. Natyrisht rreth këtij zhvillimi rreth ballafaqimit me koronën, por natyrisht në suaza lokale flasim sot gjerësisht në studion e infomagazinës jam bashkë me epidemiologën zotin Isuf Dedushaj. Zotin Dedushaj, faleminderit shumë për pjesëmarrjen sot në infomagazinë Klan Kosovës. Në ekranin tim të majt jam bashkë me zotin Izet Sadiku, zëvendës ministër i shëndetësisë. Zoti Sadiku, mirë se erdhe në studion e infomagazinës. Faleminderit për shëndetje për shikuesit e Klan Kosovës. Situata është rënduar shumë pas lajmit të sotëm që morëm në mëngjes, edhe 2 viktima që çon në 3 viktima në përgjithësi që vinë nga koronavirusi. Si e pati ju këtë situatë? Fatikisht ju i tregu të numrat. Kosova vazhdon të jetë vendi me numrin më të vogël të rasteve edhe në rajon, dhe konsiderojmë që këto numra janë si pasojë gjitha veprimeve që ka bërë qeveria dhe Ministria e Shëndetësisë, dhe realisht edhe rastet që sot i ka njoftu klinika infektive që kanë vdekur që në raste me smundje të ndryshme kronike, dhe janë viktima cilat janë një prej grupeve cilat janë më të rrezikuara edhe në vende tjera të botës. Prandaj konsiderojmë që ky numër i rasteve me të infektuar në Kosovë është numri më i vogël dhe ne po punojmë bashkërisht gjitha institucionet dhe qeveria e Kosovës që këtë numër ta mbajmë kështu në numër të vogël dhe të kontrolluar të rasteve. Dhe dusha edhe 2 viktima në këtë situatë. Një grua nga Prizreni, nga Korisha e Prizrenit, dhe një burr nga Prishtina. Morëm vesh se ka ardhur mëram prej emergjencës me një situatë mjaft të rënduar shëndetësore, në gjendje shumë të rëndë, dhe natyrisht se u shpreh keqardhje dhe u shpreh ngushëllimet e mia familjeve që kanë humbur, se në këto raste pritet që të ketë akoma të vdekur në ditët e vijim, për arsye se kjo vërtet në shkallë botërore ka treguar një shkallë relativisht lartë të vdekshmërisë, por është paraqit shumë më tepër vdekshmëria dhe shkalla e vdekshmërisë të personat e moshuar. Po e them në Itali, mbi 80% që janë të moshës mbi 81 vjeçare, kurse në vendet tjera zakonisht kanë vdekur edhe njerëz të moshës më të re, po që kanë pasur ndonjë çrregullim patologjik ose një smundje tjetër, që është diabeti, insulti cerebral, smundje kardiovaskulare, smundje e veshkave, smundje kronike të mushkërive, dhe ky virus i ka favorizuar dhe kanë përfunduar me letalitet. Situata si ju duket në Kosovë? Kosova me numra vazhdon të jetë shumë ndihshëm, shumë më ulët se sa edhe vendet e rajonit, që mos flasim për Italinë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ekziston një përqindje rritjes rapide, profesor. Në Kosovë është numri i vogël. Tani ka patur shumë spekulime gjatë këtyre ditëve nëse është fakti se nuk ka patur shumë testime të mjaftueshme, ose që në të vërtetë situata është kësaj siç është. Si ju duket juve? Janë 2 faktorë që kanë vendosur, kanë qenë faktorë epidemiologjik, dhe kjo shumë qëndron. E para qëndron se diku
një javë ose 10 ditë para se të paraqitet rasti i parë, a marrë qëndrim me u mbyll shkollat. Dhe më thënë, në mbyll institucionet shkollore, që janë diku rreth 1200 institucione shkollore, parashkollore dhe universitete publiko-private. Në fakt, 50% e popullsisë janë vënë në izolim. Mandej janë... Preventiva ka bërë punën e vetë në këtë situatë. Po ne më bëni varfër. E vetmja metodë kjo që ka qenë e sukseshme, ka qenë ndalja e shkollave, dalja të ubime masive, lojnëve sportive, dhe mandej një falendrim i veçantë vlen se edhe prisit fetar ju kanë përgjegjë thirrjes së Ministrisë së Shëndetësisë, Institutit Kombëtar të Qeverisë së Kosovës, që të ikun ceremonive, pastaj ikja e grumbullimit njerëzve ka qenë faktor dominant. E dyta është se Kosova ka një përvojë shumë të hidhur me sëmundjen ngjitse. Në është vendit më i pasur, kështu e thamë në thojza, në Evropë me sëmundjen ngjitse, dhe ballavaqimet tona me sëmundje infektive tash 20 vite janë shumë të fuqishme. Ne i kalum shumë probleme dhe shumë sëmundje tjera ngjitse që kishin karakter epidemik, madje edhe pandemik. Por e treta është se kemi një skuadrë epidemiologjike mjaft të trajnuar. Dhe më thënë, mund të imagjinoni se për këtë periudhë janë mbikëqyrë rreth 3000 kontakte. Aja ka peshen e vetë në epidemiologji. Pastaj, ajo që mua më kalon për shtypje dhe është për të shprehë mirënjohje dhe admirim, është angazhimi i stafit mjekësor në kujdesin parësor. Dhe më thënë, ata kanë qenë nivel detyrës dhe kanë punuar në mënyrë jashtëzakonisht mrekullueshme në ofrimin e ndihmës edhe ekipeve të Institutit Kombëtar ose instituteve rajonale, edhe të klinikës, edhe i kanë zbatuar me përpikëri qëndrimet e qeverisë Kosovës. Pra ka rezultuar pozitive masat të ndërmarra nga institucionet. Këto masa janë shtrënguar, më pastaj krejt për pak do të jemi bashkë me kryetarën e komunës së Prishtinës, zotin Shpend Ahmeti, i cili ka vendosur një sër tjerë masash shtrënguese. Zoti Sadiku nga ana tjetër e kemi patur vazhdimisht paralajmërimin e zyrtarëve institucional, qoftë shëndetësisë, qoftë mjekëve, epidemiologëve, njerëzve me respekt madh tek se po futemi ose jemi në 2 javëshin, këto 2 javë po kalojnë, në cilën periudhë përsa i takon ballafaqimit me pandemin COVID-19 jemi. Jemi në pikun, jemi në pjesën më të rëndë, mbasi jemi duke tejkaluar këtë situatë, apo ende ekzistojnë shumë pikpyetje të hapura? Unë mendoj që, sigurisht profesori tha disa çështje shumë të rëndësishme dhe po e vazhdoj aty ku tha profesori, unë mendoj që deri tash të gjithë parametrat tregojnë që qeveria e Kosovës ka marrë hapa që të suksesshëm në parandalimin dhe menaxhimin e kësaj situate. Ne faktikisht sipas rekomandimeve të ekspertëve të epidemiologjisë të Institutit Kombëtar të Republik, ende nuk mund të themi që jem në pikun e kësaj sëmundje, mirë po konsideroj që 2-3 javët e fundit do të jenë 2-3 javët e ardhshme do të jenë të rëndësishme, domthonë për menaxhimin e kësaj situate, dhe kjo është arsye pse ne ju bëjmë apel njerëzve që masat e propozuara nga instituti dhe nga ministria të respektohen, për arsye se sot distancimi social dhe respektimi këtyre masave nga qytetarë është një faktor shumë i rëndësishëm, i cili ndihmon të gjitha institucionet shëndetësore, duke pas parasysh se ne i pamë dhe shifrat që fatkeqësisht kjo pandemi ka ndikuar që të gjunjëzohen edhe sisteme shëndetësore shumë të avancuara, siç ka qenë sistemi shëndetësor i Italisë, dhe ju keni pas si ka qenë gjendja para 2 javëve Italia, domethënë që nuk ka mujt me dhënë shërbime. Kolaps total. Kolaps total. Prandaj këto masa që marrë që përmendi edhe profesori, që ne kemi mbi 1 muaj ditë. Na para marsit kemi fillu të gjitha të ardhurit në kufi që në ardhë prej vendeve, çdo vendi, të gjithë të ardhurit në aeroport, ju është bë kontroll sistematike, ju bë vëzhgimi i tyre, dhe kjo ka ndikuar domethënë që këto masat të jepin efekt dhe realisht deri sot ne mund të themi lirisht se kemi në kontroll situatën. Sigurisht që kjo nuk na krijon komoditet që ne e kemi kryer misionin, ne do të vazhdojmë me këto masa, me punë që i bën institucionet shëndetësore dhe mendimin e pazaventësueshme, edhe një herë po potencoj, është i pazaventësueshëm roli i qytetarëve të Kosovës. Po
padyshim, qytetarët në masë të madhe e kanë respektuar ligjin dhe e kanë respektuar thirrjet e institucioneve. Tek institucionet mbesim më tutje, por jemi drejt për drejt me kryetarin e komunës së Prishtinës, zotin Shpend Ahmeti, i cili është me neve në komunikim në infomagazin nëpërmjet Skype-it. Zoti Ahmeti, faleminderit shumë për kohën dhe gatishmërinë për të komunikuar me neve. Faleminderit dhe juve për ftesën. Zoti Ahmeti, një sër masash keni ndërmarrë sot si komunë e Prishtinës, nisur nga sheshi, e më pastaj tek masat që prekun drejt për drejt edhe njeriun. Cilat janë këto masa? Po e para është saktë ajo që dje dhe pardje në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Policinë i kemi diskutuar lëvizjet e qytetarëve, posaçërisht duke pritur tash koha të përmirësohet. Kemi parë ditëve të kaluara një lëvizje më të madhe të qytetarëve në ditët kur ka pas kohë të mirë dhe po ashtu një relaksim. Ne qëndrojmë mirë sa i përket numrit të infektuarve, mirë po kjo nuk duhet të jetë arsye për relaksim, sepse e di që po thojmë 2 javë të ardhshme janë të rëndësishme, por pritet që në ditët në vijim të arrijmë kulminacionin e infeksionit, kështu që do të ishte mirë që ta mbajmë në numër sa më të vogël dhe për këtë arsye i kemi marrë disa masa të kufizimit të lëvizjeve në shesh, jo mbylljen e shesheve komplet, mund të kalohet, por jo tash të përdoret ajo për shëtitje të lirë e familjarë të ndryshëm, pra me këtë kemi munduar që sa do pak t'i tregojmë qytetarëve që kjo nuk do të lejohet dhe do t'i kemi policët. Krahas me vendimin që i kemi mbyll parqet, pra vendimi i qeverisë që ka qenë ndër të parët ku janë mbyll parqet në gjithë komunën e Prishtinës, tashmë e kemi edhe këtë për sheshet dhe po ashtu i kemi marrë edhe disa masa të tjera sot. Ka të bëjmë me marketet ku kemi kërkuar dhe kemi obliguar në fakt çdo supermarket, çdo market që punon që ta ketë një person i cili do të merret me dezinfektimin e shportave dhe karrocave gjatë gjithë kohës, sepse dihet që virusi shpërndahet më së shumti në sipërfaqe të plastikës, të cilat preken nga shumë njerëz. Pra kërkojmë që ata ta bëjnë dhe po ashtu kërkojmë nga një njeri në market i cili punon në distancimin e njerëzve. I kemi shtyp ato letra të gjitësje, u kemi dhënë marketeve, tash do të ruajmë këtë distancën prej 1 metër e gjysmë deri në 2 metra. Dhe e fundit është që më nuk do të merr askush shërbim në komunën e Prishtinës nëse nuk e ka të vendosur maskën dhe dorzat, për shkak se po mendojmë se kështu duhet i ruajmë punëtorët tonë të komunës. Do të ishte mirë që edhe bizneset mos të presin ndonjë vendim të komunës, po ta bëjnë këtë si praktikë që nuk mund të hysh në objekte të mbyllura, hapësira të mbyllura pa e pas maskën dhe dorzat, pra këtë po e bëjmë që ta ruajmë secilin qytetar prej të tjerëve, sepse nuk mund ta dimë se kush e ka virusin këtë ditë. Zoti Ahmeti, si qëndron puna tek qendrat e mjekësive familjare në Prishtinë, kuadër të angazhimit tyre në këtë betejën e përgjithshme institucionale kundër koronavirusit që ka shumë të panjohura të ngërthyera në vete? Po flasë kështu direkt. Në përgjithësi, ne jemi goxha të përgatitur sa i përket pjesës tonë të mjekësisë familjare apo mjekësisë primare. Çdo qytetar që ka simptome mund të thrasë së pari në numër telefonit, e kemi pas 194 që e kemi pas, prandaj edhe instituti e ka numrin e vet. Pra para se të drejtoheni tek qendrat e mjekësisë familjare, nëse është fjala për virusin, është mirë që të telefonohet së pari, të verifikohet sa janë simptomet dhe pastaj e kemi vendosur një tent para qendrës kryesore të mjekësisë familjare, ku bëhet triazhimi vetëm të personave të dyshuar me koronavirus në mënyrë që t'i mbrojmë institucionet e tjera apo qendra të tjera të mjekësisë familjare. Fatkeqësisht e kemi pas një rast para 2 ditëve, 2 apo 3 ditëve, kur një person që është i njohur si sëmur kronik, pra ka pas gjithmonë nevojë për intervenime të urgjencës. Urgjenca është që funksionon në jo emergjenca e QKK-s, por urgjenca e komunës së Prishtinës. Kur kemi shku 2-3 herë, personi nuk ka pas simptome të virusit, i ka pas simptome të sëmundjeve tjera, diabetit, probleme tjera që ka pas, dhe 2-3 herë kemi intervenu në 5-6 ditët e fundit të ky person, por që në fund në emergjencë kanë vendosur ta bëjnë testin për koronavirusin dhe në fakt ka dalë pozitiv dhe fatkeqësisht mbrëm në ora 3 të mëngjesit ky person ka ndruar jetë për shkak të komplikimeve nga sëmundjet e tjera. Tashmë jemi detyruar që t'i karantinojmë apo t'i dërgojmë në vetë izolim të gjithë ata punëtorë që kanë pas kontakt me të sëmurin
është e vërtet që ky është një numër pak më i konsiderueshëm, por nuk kemi pas çka me bë, nuk ka pas simptomet virusit, ne vazhdojmë të funksionojmë, të ofrojmë shërbim qytetarëve dhe tashmë kjo është i vetmi rast me të cilin po merremi, pra që na ka pengu pak apo na ka dopsu në ushtrinë tonë, po e them kështu, po përndryshe çdo gjë tjetër është në vit, në rregull, kemi mjaftueshëm maska, dorza, uniforma për punëtorët e shëndetit publik, të cilët po e them edhe një herë gjithmonë i falenderojmë, por jo vetëm ata, policët, punëtorët e administratës që nuk e kanë ndalë asnjë ditë shërbimi në komunën tonë. Zoti Ahmeti, çështjen e fundit një debat edhe kryesisht nëpër mediat ndërkombëtare, siç e potencova më herët, janë shumë pikë pyetje të hapura për sa i takon ballafaqimit me koronavirusit. Kjo nuk është vetëm Kosovë, është nëpër gjithë botën dhe po bëhet ai debati nëse qytetarët dhe shoqëria do duhet jetë më e lirë ose do duhet vazhdojë izolimin deri me një moment tjetër. Si e shihni ju këtë? Marr parasysh implikimeve edhe në çështjet ekonomike dhe në shumë segmente tjera të rëndësishme të shoqërisë. E shihni që duhet vazhdojmë me përpikmëri të zbatojmë, po e quaj kështu, urdhrat për të izoluar vetë, për ta parë se si të i kaluat kjo situatë, apo do duhet që në një normalitet mbase të ballafaqohemi duke qarkulluar lirshëm. Kjo sëmundje i ka qunjëzuar edhe sistemet shumë të avancuara shëndetësore se kjo e jona, dhe ka shtete të cilat e kanë arrit kulminacionin dhe tash janë në nivelin e rënjes edhe të rasteve të reja, edhe ato shtete të cilën patën një shpërthim, edhe Italia dhe Spanja, mendoj se tashmë veç e kanë arrit pikun. Dhe natyrisht në ato shtete mund të diskutojmë edhe më tutje se a do të lirohet lëvizja apo jo. Por ne nuk e kemi mri atë pikende. Unë mendoj se këto 5-6 ditët e ardhshme mund të arrijmë këtë kulminacionin, apo siç ka thënë doktori Luli Raka, që 2-3 javët e ardhshme do t'i kem kritike, pastaj mund të diskutojmë. Por ajo që mund të bëjmë tani kushtrim është që të diskutojmë për ekonominë, sepse nuk mund të presim që të përfundoj kriza e pastaj të merremi me problemet ekonomike. Është shumë e qartë për të gjithë ata të cilët janë marrë ndonjëherë me ekonomi që bruto produkti vendor është një formulë e thjeshtë që tregon zhvillimin e një vendi dhe është përbërë prej konsumit, investimeve private dhe po ashtu investimeve apo shpenzimeve qeveritare dhe eksportet dhe importet. Pra, dhe të gjitha këto janë në rënje. Pra, ne do ta kemi një problem ekonomik i cili ka të bëjë me faktin që e kemi stopu aktivitetin ekonomik gati se në 80%. Shtoja kësaj edhe faktin që nuk është kjo krizë veç e Kosovës, ku do të na ndihmonte ose diaspora ose dikush tjetër. Ne presim që si vjet të kemi edhe rënje të remitancave, për shkak se nuk besoj se do të kemi aq shumë njerëz nga diaspora që do të vinë si viteve të kaluara, dhe paramendojnë veç 10% të jetë kjo më pak, ajo është 100 milion euro për tyra për shtetin tonë, 30% 300 milion euro. Pra tash ka nevojë, siç ka thënë edhe ekonomisti Keynes, që ka qenë i njoftun pas depresionit në Amerikë të viteve 30 dhe pas luftës dytë botërore, nevojitet një injeksion për ta shtuar kërkesën agregate, pra që njerëzit të shpenzojnë. Sepse në kohë krize njerëzit kursejnë, disa dhe s'kan fare që të shpenzojnë, pra ne do të merremi me raste sociale, me ato që bëhen raste sociale, por në përgjithësi duhet të mendojmë edhe për ekonominë, dhe nuk mjafton që vetëm të transferojmë para tek punëtorët që nuk i marrin rrogat, por tash duhet të mendojmë se si ta shtojmë, po e them kështu, konfidencën ekonomike, pra që njerëzit edhe të shpenzojnë, edhe të investojnë në mënyrë që mos të jetë kriza ekonomike më e madhe se sa kriza e Covidit. Por, nëse mua më pyet se a do të zgjedhja në mes të një krize ekonomike dhe mbi 100 njerëz të vdekur në Kosovë, unë gjithmonë do ta zgjedhja krizën ekonomike, sepse çdo jetë e jona është e vlefshme. Atëherë me këtë mesazh le ta përmbyll këtë lidhje të drejtë për drejtë, duke të falendëruar zoti Ahmeti që ishit bashkë me neve këtu në infomagazin të Klan Kosovës. Faleminderit edhe juve. Ishim bashkë me kryetarin e komunës së Prishtinës, zotin Shpend Ahmeti, morëm pikpamjen e tij, ndërkohë që në studio jemi bashkë me zotin Izet Sadiku dhe zotin Isuf Dedushaj. Zoti Sadiku do e kaloj tek karantina, tek ajo pjesa ku ju jeni involvuar në mënyrë të drejtë për drejtë, ka patur shumë zhvillime dhe ka patur një fluks goxha të madh tek qendra studentore. Si është situata aktualisht dhe cilat janë shifrat për sa i takon atyre të cilët kanë hyrë brenda dhe atyre të cilët kanë dalë? Po, deri tash do bën, ju e dini që një prej masa, unë mendoj shumë të rëndësishme, qeverisë Kosovës ka qenë edhe
fillimi i funksionimit karantinave për gjithë qytetarët që hynë në Kosovë dhe kjo ka fillu të aplikohet nga 19 marsi. Dhe gjithë ata që hynë në Kosovë, qoftë për kufirin ajror, qoftë përmes kufirit aeroportit, qoftë përmes kufive toksor, të gjithë kanë shkuar në karantinë. Dhe prej 19 marsit, kur ka filluar karantina, deri sot i kemi 681 qytetarë të vendosur në karantinë dhe për i tyre kemi për arsye se jo dini ata fatin kohor, do të qëndrojnë 14 ditë, duke pas parasysh inkubacionin e smundjes, dhe në ditën e 15 të gjitha atyre që kanë kaluar këtë afat kohor, fillohet ju bëhet testi dhe të lëshohen në shtëpi. Ne kemi filluar me teste 5 premtës, që ka qenë grupi i parë që ka bë 14 ditë, grupi bokserve që është ardhur, ekipit bokserve, dhe deri sot kemi 190 vetë dikun që e bë testi, dhe fatbarësisht gjitha testet kanë rezultuar negative. Dhe të gjitha ata janë lëshuar në shtëpi, sot në karantinë janë 417 persona, ka pasur një grup të liruarve gjatë kësaj periudhe me vendim ministrit pas rekomandimit të ekipeve mjekësore për ata që janë të smur kronik, që ka pas qytetarë që kanë ardhur mas intervenimeve kirurgjike, mas citostatikëve, dhe ata s'kan mund të bëhen karantinë, po janë lëshuar në vetë izolim. Të gjithë këta që kanë bërë teste dhe kanë rezultuar negativ, sipas rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, janë lëshuar në vetë izolim dhe 14 ditë tjera dhe do të përcillen nga ekipet e institutit edhe këto 14 ditë me respektu rregullat e vetë izolimit. Ne do të vazhdojmë bashkëpunim me ministrit tjera që të pranojmë për aty se shteti i Kosovës e ka për obligim me ju ndalë ndihmë gjithë qytetarët e Kosovës dhe ministrit tjera janë duke përmes ambasadave tonë të komunikuar me qytetarët tonë përmes sjelljes të qytetarë tjerë nga Kosova, duke harmonizuar këtë sjellje me Ministrinë e Shëndetësisë dhe duke marrë informata që mos të kalohen kapacitetet që kemi në karantina, me qëllim që të menaxhohet mirë, duke pas parasysh se vetëm karantina që në qendër studentëve dikun don spaku 100 vetë që punojnë rreth kësaj karantine me qëllim të ofrimit të shërbime për 600 vetë që janë brenda karantinës. Ne kemi hapur pyetjen ta ripotencojmë edhe njerë si e vlerësoni punën e institucioneve të Kosovës në luftën kundër koronavirusit, mirë ose jo të mirë. Gjithë ju që po na ndiqni nëpërmjet Facebookut, mund ta jepni një përgjigje, natyrisht që në fund të këtij edicioni ta kemi edhe opinionin tuaj, përsa i takon shifrave të sakta që t'jemi deri në fund. Pash një reagim të infektologu dr. Valbon Krasniqi, pra 23 të shëruar si pas korrigjimit që na bëri ai drejt për drejt, për na ndjek dhe ne e përshëndesim shumë që është bashkë me neve dhe shpresoj që ky numër i të shëruarve të ngritet në vazhdimsi, siç është shpresa e të gjithëve që ta tejkalojmë sa më lehtë. Doktor, nga ana tjetër sot pam zhvillime edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, lajme të ndryshme që potencojnë faktin se korona ose virusi korona, COVID-19 nuk i prek vetëm njerëzit, mund t'i prek edhe kafshët. Si qëndron e vërteta, cilat janë njohurit përsa i takon kësaj çështje, sepse nëse i prek edhe kafshët, situata mund të rëndohet në mënyrë drastike. Është një problem se koronavirusi që janë një grup i madh i virusëve që jetojnë në botën shtetërore dhe janë smundje zoonotike. Kështu që me kalimin e kohës ata janë adaptuar, ambientuar dhe kanë kaluar në njerëz. Tash sa i përket Covidit ose koronavirusit që shkakton Covid-19, aty supozohet se është ardhur prej jargëve të lakuriqve të shpellës. Dhe në kontaminue edhe njerëzit gjatë punës, edhe ushqimet, edhe tregu. Është njëna prej hipotezave shkencore, por se të gjitha dhënat që flasin, shumica e shkencëtarëve sot i bazojnë në problemin e SARS-it edhe MERS-it. Vitin 2002 është paraqit SARS-i, edhe kur është paraqit SARS-i është vërtetuar se shkaktohet prej koronavirusit. Dhe tash me qenë se me vonë në vitin 2012 u paraqit MERS-i, i njëjta familje, dhe tash u paraqit koronavirusi bëjri COVID-2. Kështu që hallet që ndon aty se tash kafshë sa smuhen, cilat kafshë do të smuhen, është problem tjetër në vete, që sigurisht është problemi më tepër i ekspertëve të veterinës, por në fakt kjo është smundje që bën pjesë në grupin e zoonozave ose smundje e kafshëve. Tash ky virus i ri
i cili përfshiu botën, se nuk e ka besu kurkushe, për një periudha shkurt do t'jetë një gjendje kaosi në shkallë botërore, kur sot janë përfshin 192 shtete dhe ka 1.3 milion të smurë, po flasë çdo herë të smurë, se sa është numri i të prekurve, sa njerëz e derdhë në këmbë këtë smundje, dhe sa njerëz nuk do të tregojnë shenja, do të jenë asimptomatik, ky numër është 10 fish më i madh me siguri. Kështu që tash është problemi i njohjes virulencës. Është problemi i sasisë e virusëve që deportojnë në organizëm. Se nëse sasia e virusëve është e vogël, kontakti është i shkurt, atëherë edhe sigurisht se edhe shenjat klinike kanë me qenë të lehta ose kanë me qenë të padukshme fare. Doktor, ka një sër reagimesh të ndryshme, kujt i besohet, nuk e dim kur mund të kaloj kjo. Mund të kaloj gjatë periudhës verës, kanë thënë, jo mund të zgjas 1 vjet, mund të zgjas 2 vite. Sa mund të zgjas, apo askush mund ta dini gjë tjetër? Ne po lexojmë gjithçka e gjithfare. Unë ju kom thënë, të kisha ditë sakt kur ka fillu epidemia në Kinë në Wuhan, unë ja kisha qëllu prafërsisht edhe kur do të qofet. Qofse ka fillu në fund verës, ose në fillimin e vjeshtës hershme, atër pritet që funi i muajit prill kanë me zanë të binë rastet. Po tash është një hall tjetër, çka më tutje. Sepse ne kishim gripin e shpenzve, gripin e derrave, edhe ishin pandemi që ne e dishim se ato do ikin me verën. Dhe nga aspekti historik, çdo pandemi që ka fillu në verë, e ka thy qafën pranë verë. Kurse pandemitë që kanë fillu në kohën që u përgjigje sëmundjeve respiratore, ata kanë gjatë. Për shembull, gripi vitit 18-19, ka fillu në fund të tetorit, dhe ai është përhap për 6 muaj në shkollë botnore, dhe ka marrë me vete zyrtarisht 22 milion njerëz, a shkruhet që kanë qenë mbi 52 milion të vdekur, ama është përhap për 6 muaj. Kurse sot, një COVID-19, një rast i sëmundjes, mrena ditës mund përhap për gjithandej. Po e zham ka një pacient prej Wuhanit ose prej Pekingut, edhe ai ka qenë i smur me COVID-19, në avion rrëthi, njerëzit që kanë qenë afër tij, ata do të rezultojnë pozitiv, se me spërklat e tij gjatë kollitjes, të shtimes, i kanë thirrë dhe ata janë infektuar. Ai arrin në Evropë, prej Evropë, njerëzit që kanë qenë në të njëjtin avion mund të ecin për Amerikë jugore, dhe kështu që mrena dite ka mundësi që sëmundjat për të fshin një pjesë shumë të madhe të globit. Kjo po shihet se kjo është pandemia më e fuqishme e shekullit të ri, ama është pandemia e parë që mundën institucionet shëndetësore ta mbajnë në kontroll. Ta mbajnë në kontroll. E mbajnë në kontroll sepse do injorue masat profilaktike, kundër epidemike, Italia, Spanja, Franca, kanë hub shumë. Mandej është i fenomen që më kara gjithanej që jem në për simpoziume, shumica epidemiologëve në Evropë janë matematicient, janë ekonomista që merren me epidemiologi analitike. Kurse epidemiologu i me fillt është ai epidemiolog që i ka gjonat e çkyme të kpuçëve. Është epidemiologu i terenit. Ai i cili troket derënder i hulumtar rastet dhe i kput zingjirin e përhapjes së infeksionit. Kjo ishte ajo tena që pat sukses. Edhe unë besoj se dhe kom shumë shpresë bazuar në të dhënat epidemiologjike se ka fundi prillit kanë me fillu të binë rastet
Dhe pastaj do të pastrohemi. Gradualisht pastaj të izolohemi. Që izolohemi. Po, nga fundi i pritët. Po ju, zoti Sadiku, si mendoni? Sigurisht, nuk kam çka shtoj, ato që tha profesori, duke pas parasysh edhe eksperiencën e tij, dhe besoj që ky plan dhe strategjia e ministrisë është bazuar në vendimet e ekspertëve, jo të politikanëve, por rolin dominant e ka pasur ekspertë dhe ju shihni vetëm dhe shtete shumë zhvilluara, ku shpesh politikanët kanë filluar të merren si epidemiolog, nuk ju ka dalë puna ose si mjek, nuk ju ka dalë puna mirë. Prandaj unë mendoj që njëra prej sukseseve është që bazamenti i strategjisë Kosovë edhe veprimet që ka bërë Ministria e Shëndetësisë ka qenë të bazuar në ekspertë. Ne ke ministri vetia qysh prej takimit që ka filluar ka thirrë për të gjithë ekspertët që kemi, se ne duhet me pranu fatkeqësisht Kosova është vendi i vogël dhe nuk ka numër të madh të ekspertëve. Ne duhet me i rujt ata ekspertë që kemi, do të duj me i rujt domethënë si aur, për arsye se janë shumë të çmueshëm dhe mendimet e profesorit Isufit dhe të tjerëve kanë qenë shumë të çmueshëm këtë fazë që ne me mojt këtë situatë, dhe mendoj që meritet gjithë neve është bashkërisht që kemi arrit me mojt këtë situatë, dhe mendoj që du bazun ato që ne si shteti i vogël kemi pas frika shumë dha dhe kemi marrë masa nga njerë që në qujtë edhe radikale, ka arrit që me mojt këtë situatë, dhe mendoj që ne do të arrisim me mojt. Shqyqoni karantinën që përmendëm. As shtetet tjera në rajon nuk ka bo kërkush, se nuk është let me bo karantinën. Dhe ju paramendoni vetëm 3 veta që kemi deri tash, të izoluara pozitiv, sa raste do të kishim po të ishin quat në shtëpi. Sigurisht rreth 100 raste të reja do të kishim që do të kishin qarkullu, që veç ata me menaxhu, do të doj ekipi tëri mjekëve epidemiologëve me shku rastet e kontaktit. Prandaj këto tregojnë për efektet. Për aty sot njerë po them, efekti i tyre është se është bazuar në mendimet e profesionistëve shëndetësor, jo në mendimet e politikanëve. Prandaj konsideroj që këto masa, qysh edhe profesori, domethënë ne kemi shpresë që me punën që bën të bëjë ekspertë shëndetësorë dhe institucionet bashkarisht, ne për 2 javët e fundit me një përkrahje të domosdoshme që ka ekzistuar deri tash të qytetarëve për me marrë distancën sociale, me qenë për arsye se vetëm 2 raste nëse janë, dhe ata nëse rrinë në shtëpi, nuk ka ku e përhap smundjen. Ai pas 2 javë ditë shërohet vedetiu, sikur po ndodh edhe në për vende të tjera, po se përhap smundjen. Nëse ai bën lëvizje të pakontrolluara, ai mundi bën edhe 20 curë, e kemi rastin për shembull në Malishev. Pe një infektori, sot i kemi 44 në Malishev që kanë burim 1 person. Është edhe të nëni tradite mrapsht. Unë gjatë rrugëve të jetës u kom thënë studentave, që është i tradite mrapsht. Ka marrë vesh që doja, hala, tezja, kanë temperaturë, do t'ikim sa më shpejt të shofim, të vizitojmë, që nesër jetë hati, nuk jem shku. 1 kilogram banan. Po, 1 kilogram banan ose 3 portokaj. Mëre mi letë, njeriu që ka temperaturë të lartë, a i ka smunje në gjitëse. Kështu që du t'i këtyre vizitave. Kjo është mesazhi që po jep edhe qytetarëve. Fatëvarsisht, unë them se kemi një popull të mrekullueshëm. Nuk është lehtë, se kur e shet nga aspekti e shëndet mendor, kjo situatë e rënë, kur rrinë njerëz të mbyllun. Madje, pe të regoj një barculet, një gjimnazist kishtë qenë i dhonën mas internetit, i prishët internetit, edhe bjeni përfundim të të mërë me men, kuptova si më kanë preashtu prej gjimnazit. Kuptova se më ka vdek gjyshja, edhe morra vesh se babën e nonë i këm të mrekullueshëm. Që që kjo situatë njeve në futi të afrohemi, që nuk patëm kohë në këto 20 vite, 20 vite, që kalum, që të merrem me implementimin e kodit familjarë dhe kodit morale dhe kombëtar të fëmijët tonë. Sepse, dhe sa ishte Serbia, ishte lufta, ne u morëm me mbijetesë. Tash pra po merrem me mbijetesë, tash me smunje në gjithë, dhe ra ky mërë të upam, që do të Ismail Kadare, edhe tash po i shofim sa i ke printe mirë. Sa i ke në gjyshet e gjyshet. Po njoftojmë edhe njerë me pjesëtarë dhe familje. Dhe familja një ndërhyrje ka ndërlidhje natyrisht me këtë çështje tek vatra e krizës, vatra më e re e krizës Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe familjarët tuaj, profesor, janë prekur nga koronavirusi, apo jo? Po, problemi është se New Yorku e fitoi shumë shpejt atë pikun e epidemisë, edhe një familje të afërm të mi që vinë nga Plavgusia, futet njëni i smur një afërm me
koronavirus dhe mandej shkakton një haos brenda familjes me një numër goxha të lartë, dikur dhe 12 vjeçje në prek, me 2 raste vdekje. Me 2 raste vdekje? Po, por të pak... Ngushlime për humbjen e familjarëve, profesor? Bëj fjallë për vajzën e halës time, që ishte 72 vjeçe, po edhe për një grutë më shuar, e cila veç i kishte mbi 85 vjetë. Po si do si tjetë, kam qenë kritikohen kontakt me ta. Edhe pse Amerika është shteti më i fuqishëm, edhe po thëmë shteti më i dashtun, po thëmë krejt bota e do Zotin, e do në veten, ne e dojmë Amerikën, mande e dojmë Zotin, edhe ka pak e dojmë edhe veten. Kështu që me qeni shtet aq i fuqishëm, e me pas aq mangësi në sistemin shëndetësor, sidomos në furnizim në kohët një pandemie, është pak për befasie, shef. Edhe pse kje ka një të mirë. Sistemi shëndetësor atje zakonisht është në plan të parë dhe kur politika bën gara me njëri tjetrin, për arsye se është çështje jetike e rëndësishme. Këtu tek ne s'flitet fare për sistemin shëndetësor, ose flitet pak në pjesën e fushatës, më pastaj jepet prioritet çështjeve tjera. Profesor, kaq ishte koha pak a shumë e rezervuar, unë ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen këtu në Infomagazin dhe pse jo dhe të urojmë që shifrat mbesin të ulta dhe viktima mos ketë nga pandemi globale. Vetëm edhe sen, besoj se do t'ja dali me faqet bardhë. Dhe me thonë, e shpreh një admirim dhe një falendrim të madhë për popullin e Kosovës, për respektin e mendimit të ekspertëve. I falenderoj këtë qytetarë që po i zbatojnë me përpikri në moshën ndërmuese udhëzimet që po i marrin. I ftoj qytetarët të kenë durim, edhe pak kohë, dhe pastaj të rrinë mbyllën, të caktojnë njërin prej anëtarëve të familjes që del të bëjë tregti, të bëjnë dezinfektimin e durve, të mbajnë higjienën personale familjare, dezinfektimin e objekteve mrena familjes, edhe besoj që do t'ja dalim me faqet bardhë. Këta që i kemi të shtruar në spitalore që të shërohen sa më shpejt. Dhe një falendrim i veçantë është për krejt shtafin mjekësor që vërtet sot e ka ndonë provimin në më njerëzore që është e mundshme. Zëvendës Minister, një mesazh edhe nga ju nuk do i bën të keq opinionit publik. Do po e falenderoj gjithë qytetarët që kanë qenë i kanë respektuar qëndrimet dhe propozimet e institucioneve të Kosovës, qeverisë dhe institucioneve tjera. Njëkohësisht një falënderim i veçantë për arsye se ka qenë një periudhë kur ka qenë kënaqësi dhe me undi i lumtur që i takon kategorisë mjekëve dhe personelit shëndetësor për kontributin që kanë dhënë dhe kanë qëndruar në balë të detyrës në këtë fazë, dhe edhe njerë po kërkojnë nga qytetarët që të mbajnë këtë distancën, si tha dhe profesori, për arsye se unë mendoj që këto 3 javët e fundit deri fund të muajit domosdoshmërisht sigurisht do të kalojmë atë fazën më kritike që mund të jetë, dhe në qoftë dhe ky shembull i mirë i Kosovës qëndrojmë domosdoshmërisht bashkërisht kështu dhe do t'ja arrijmë domosdoshmërisht që dalim ta kalojmë edhe këtë pandemi dhe këtë problematikë që sot e ka plu gjithë botën, dhe mendoj që do dalim faqe bardhë bashkërisht me kontributin edhe qytetare, po edhe me punën e institucioneve dhe të gjithë personelit shëndetësor. Shpresojmë ndodh kështu. Dhe sigurisht edhe gazetarët dhe të gjitha medjave që realisht kanë qenë dora e djathtë e jona për me përcjell çdo mesazh, dhe po jam i lumtur që sot shumica e emisioneve që bëhen për televizion i kushtojnë kësaj rëndësie, për arsye se është shumë e domosdoshme që mendimi si profesorit dhe tjerëve të përcillet domosdoshmërisht drejt te qytetarët domosdoshmërisht përmes juve. Dedushaj Ahmeti bërë, unë falenderoj edhe policinë e Kosovës, zjarfiksat, sidomos fuqinë më të madhe të shtetit që jeni ju gazetarët. Padyshim po, dhe natyrisht fokusin ta kenë tek shëndeti i popullatës, por ja që nuk po ndodh kështu, sepse ka zhvillime politike kohëve të fundit, si do të qoftë zonja dhe zotëri, ishim bashkë në pjesën e debatit, do shkputemi për spoteve publicitare për të kthyer me informacione të tjera të ndërlidhura me koronavirusin, por edhe me çështje tjera. Ju ftoj që ndroni edhe më tutje me Infomagazin.
Jemi rikthyer drejt për drejt në Infomagazin. Kryetari i PDK-s Kadri Vezeli ka vizituar banorët shqiptar të komunave në veri të Kosovës ku ka dëgjuar shqetësimet e tyre. Vezeli ka qëndruar për disa orë në fshatrat Bistrice, Seraj, Koshtove, Boletin, e cilët banori kanë shprehur shqetësimet se qeveria e Kosovës i ka lënë harresë dhe në mëshirën e zyrtarëve serb që po marrin urdhra direkt nga Beogradi. Në vazhdim, do ta ndjekim një deklaratë të kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës në kuadër të kësaj vizite në fshatrat shqiptare në pjesën veriore të Kosovës. Mund bëhet më shumë, duhet bëhet më shumë. Kemi me arrit sukses shumë të egalua dhe këtë sfidë e cila është pandemisë, për aq edhe sfidën tjetër e cila është e pasigurisë pa nevojshme, cilën në fakt e ka krijuar vetë qeveria e Republikës Kosovës, se nuk odesht mi u kriju vendime të dyanshme. Është dashur qartësoj, nëse ka qenë një pajtueshmëri me Republikën Republika e Kosovës, në fakt me Republikën e Serbisë, për masa cilat kanë qenë ndaj pandemisë, ka qenë tërësisht në rregull. Por o dashur vetëm t'ju qartësohet edhe të mos krijohet konfuzion. Në mënyrë të veçantë ka ndikuar ky qarkullimi 2 orarsh, nga ora 5 është institucioneve tona, pastaj nga ora 1 është e qeverisë Serbisë. Vendosja e 2 komunave në karantinë po ashtu ka kriju një pakënaqësi se ka qenë një vendim i përputhje me gjendjen e jashtëzakonshme në Republikën e Serbisë. Ajo çka është mesazhi jo ky, me qëndru sa më shumë bashk, mos mi u kriju pasiguri edhe konfuzion qytetarëve të vetë qeveria jonë, edhe mi të i kalu këtë situatë përmes informimit dhe transparencës. Ndërkohë nga ana tjetër në Aleancën për Armërinë e Kosovës kanë kërkuar që qeveria të ndërmerr masa shtesë. Subjekti politik i Ramosh Haradinajt kërkoi që për kokë banorit ndahet me nga 100 euro. Ne ndjekim kronikën vazhdim. Marrja e masave në kohën e pandemisë korona dhe zbatimi i tyre nga ekzekutivi kosovar për subjektin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës nuk janë të mjaftueshme. Pos që janë të mangta në këtë parti janë të mendimit se po këto masa po zbatohen ngadalë. Gazmenda Brashi, nën kryetari i këtij subjekti politik, ka një propozim për qeverinë e detyrë. Të ndahet si mbështetje e menjëhershme për secilin qytetar të Kosovës nga 100 euro. Për Abrashin, kjo është krejt lehtë e realizueshme. Mbështetja do të shpëndahej bazuar në ekstraktet familjare në secilën komunë të Kosovës. Kështu që nga ekstraktet nxirren numri i saktë i familjarëve dhe anëtarët e tyre si rezident në Kosovë dhe kështu mbështesin drejt për drejt secilën familje sipas numrit dhe anëtarëve pa dallim në tejkalimin e kësaj situate të rëndë të shkaktuar nga pandemia. E shuma që ky ka parapar për realizimin e këtij propozimi arrin shifrën e 170 milion eurove. Numri 2 i AK-s madje po kërkon që kuvendi të mblidhet dhe të rishqyrtojë ndryshimet buxhetore. Por që për këtë kërkesën e legjislativ nuk kanë bërë e as nuk e kanë diskutuar me ekzekutivin e detyrë. Së shpejti, edhe pse në rrethana të jashtëzakonshme, do të dëgjojmë moduesit që të mbledhen në Parlamentin e Kosovës që të japin kohë sa më shpejt këtij projekti. Sipas tij, dëmët mund të jenë të pariparueshme nëse reagimi nuk është i menjëhershëm. Këto mjete që Abrashi propozoi të ndahen, po thotë se janë të domosdoshme duke pasur parasysh se pritet një rënje remitencave prej më shumë se 500 milion euro. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia ka pritur në takim kryetarin e Kuvendit të Kosovës Vjosa Osmani dhe nën kryetarin Arbrien Agafsi, me cilat ka diskutuar për rëndësinë e koordinimit ndërinstitucional për menaxhimin e situatës me Covid-19. Kryeparlamentarja falenderoi ministrin Vitia dhe të gjithë institucionet e përfshira në parandalimin e përhapjes së pandemisë. Sipas saj, masat e ndërmarra në kohë kanë ndikuar që sot në Kosovë të kemi një situatë më të mirë krahasuar me shtetet e rajonit. Osmani tha se Kuvendi i Kosovës mbetet i përkushtuar që të bashkëpunojë ngushtë përballë këtij armiku të padukshëm, i cili nuk njeh as ndarje politike dhe as etnike. Ndër tjera u diskutua për harmonizimin e veprimeve në raport me adresimin e çështjeve nga vendimi i gjykatës kushtetuese. Me gjykata do të merremi edhe më tutje, por jo me kushtetuesën. Presidenti i vendit Hashim Thaçi ka deponuar kallëzim penal
ndaj kryetarit komunës së Mitrovicës së Jugut Agim Bahtiri. Ky kallëzim penal i thashë ndaj Bahtirit erdhi vetëm pak ditë pasi i pari Mitrovicës së Jugut dha deklaratë ku përmendi vllavrasjen, si shkruan dokumentin e siguruar nga Klan Kosova. Presidenti thashin kallëzimin penal ka theksuar se deklarata e kryetarit të Mitrovicës Agim Bahtiri ka shkaktuar kanosje të dhunës me tentim që të ndryshojë rendin kushtetues të Republikës Kosovës, të përmbysë institucionet më të larta shtetërore në Republikën e Kosovës, të pengoj presidentin e Republikës Shtetërore në ushtrimin e detyrave zyrtare të tij, të detyroj presidentin në mos kryerjen e veprimeve nga fushveprimi i detyrave të tij. Ndërkohë që krejt pak momente më parë ka patur një reagim të kryetarit komunës së Mitrovicës së Jugut të karshi këtij zhvillimi dhe lajmit të plasuar. Agim Bahtiri, kryetari i komunës së Mitrovicës së Jugut, thekson: "Jemi befasuar me veprimin e bërë të presidentit Thaçi, pasi që unë kam prit se ai do t'i bënte kallëzim penal dik martit dhe jo mua. Unë asnjëherë në jetën time nuk kam kërcënuar askënd personalisht, e as më pak familjen e askujt. Unë jam i gatshëm 24 orë në ditë që t'i jap sqarime organeve të drejtësisë, pavarësisht se një herë vetë se kam dhënë deklaratë. Megjithatë, kushdo që dëshiron informacione shtesë për këtë çështje mund ta kontaktoj avokatin tim Tom Gashi. Pavarësisht kësaj, unë po vazhdoj angazhimin tim të pandërprerë për t'ju qëndruar pranë qytetarëve të Mitrovicës në këtë kohë të vështirë që po kalon bota me pandeminë e koronavirusit COVID-19. Gjithë angazhimi im do të jetë i fokusuar në lehtësimin e jetesës së qytetarëve, ndërsa atyre që merren me ndryshim të kontekstit të deklaratave të mia, ju them që është më mirë që këtë energji negative ta shndroni në energji pozitive për Kosovën. Ndërkohë, në fund të këtij edicioni do t'japim edhe rezultatet si votuan qytetarët sot sa i takon në anketës cilën e kemi hapur në Facebookun e Klan Kosovës dhe të infomagazinës në Klan Kosova. Se ka mundësi nga regjia të kemi në plan të parë anketën si e vlerësoni punën e institucioneve të Kosovës në luftën kundër koronavirusit, mirë ose jo të mirë. Për mirë kanë votuar 88%, dhe për jo mirë kanë votuar 12%, pra 88% e kanë vlerësuar se institucionet po bëjnë punë të mirë në luftën kundër koronavirusit dhe 12% kanë votuar se institucionet nuk po bëjnë punë të mirë. Unë juftoj që ndroni më tutje me programin e Klan Kosovës. Mirëmbëjtje dhe ne do të takojmë nesër.